të vendosjes për kandidaturat, e presje vjet të kuqe në figurën e zotrit Jasharaj dhe Recep Çosës? Recep Çosën edhe ashtu se kam pas asnjëherë si se kam pas si kandidat, zbesoj as vendosja që ka pas si kandidat absolutisht, kanë qenë më atje për spekulimet e kundërshtore politik dhe vendosjes se sot vetë vendosjes, ose që i kemi diskutuar na këtu si mundësi. Sa i përket zotit Jashari, është interesant se kur i duhet vetë vendosjes, zoti Jashari bën për kryeministër ose për president, na kujtohet tun këtë studio atëherë propozimi që pa të ardhë. Po, edhe, Libor Naliu ka qenë në studio. Po, edhe nga Vjosa Osmani madje ishte përkrahur si i tillë më njëherë. Atëherë kur ishte ajo kriza e koalicionit, ndërkohë që tash, si pas zonjës Haxhiu, bën po jo këtë herë, si më thonë. Kështu që për mua është spori e po ndershme, jo korrekt të them që të bohen, s'po them pazare, po lojnë atila me emna, qoftë edhe me Murat Jasharin të këfundit, sa i vetë asë njerë nuk është që ka shfaq haftës mundësin ose vullnetin ose dëshiren për të bo, pra ma tepër ka qenë fokus të debateve edhe mediale edhe politike, por natyrisht gjithçka varet nga vendimi i prokurorisë, gjithçka varet nga konfirmimi ose jo akt akuzën ndaj zotit Thaçi, edhe unë besoj se megjithatë tu pas parasysh edhe afatin ligjor që i bie tjet 24 tetori, nëse nuk e llogaritin si afat kohën prej kur zoti Thaçi ka dhënë dëshminë e tij se është konsideruar si plotësim i akt akuzës, po mbetet me e pa këto. Unë besoj se me gjitha të koalicioni qeverisës kushtimisht ishtë dasht me pas një kandidat. Besoj që nëse nuk e kanë sakt kënduan të akenë, nëse ndodhë konfirmimi akt akuzës atave që janë në ditë të fundit kur duhet vendosin për një kandidat. Gjithë një me idenë që mos të ti mundësot zënës Osmani që tjetë si ushtrusë të detyres, se maksimumi si që di mund tjetë 6 muaj deri sa të vendoset për zgjedhje trejas. Nëse dështon dhe më thonë zgjedhja e kujdo qofë që është kandidat për kryetar të Kosovës, president Kosovës.